Raportin e ti, koha për ju, Zoti Frashëri, është 20 minuta si pas nenit 103.7 regulores. Faleminderit. Nderuar zonja drejtuese seancës, zonja dhe zotrinj antarë të këshillit ministrave, zonja dhe zotrinj deputet, më lejoni së parit ju falenderoj për mundësinë që jepni autoritetit të komunikimeve elektronike dhe postare të paraqes para jush raportin e ti për vitin 2021. Raporti vjetor i Autoritetit Komunikimeve Elektronike dhe Postare vjen dhe këtë vit përpara Kuvendit të Shqipërisë me qëllimin e dyfisht për t'i parashtruar përfaqësuesve të zgjedhur të kombit llogaridhënie për veprimtarinë dhe detyrimet e tij si autoriteti pavarur dhe për t'i paraqitur qytetarëve, aktorëve sektorial, qarqeve rregullatore ndërkombëtare dhe mbar opinionit faktet dhe analizat në lidhje me procese transformuese në tregjet e komunikimeve elektronike dhe në shërbimet postare në vendin tonë. Për ecurinë e këtyre proceseve, si dhe në përgjithësi për vijueshmërinë e zhvillimit të qëndrueshëm në sektor, raporti i vitit 2021 sjell fakte bindëse se jemi në drejtimin e duhur dhe se për të ardhmen afatgjatë mund të jemi mjaftueshëm optimist. Qëndrueshmëria mjaft e madhe e rrjeteve fiks dhe mobile gjatë provës dyvjeçare të pandemisë nxiti sipërmarrësit në vend të investonin edhe më shumë në modernizimin e tyre. Nga 75% që ishte mbulimi i territorit me rrjete 4G në vitin 2019, ai shkoi drejt kompletimit tërësor me 95.90% vitin e kaluar. Me rëndësi është të vërehen përpjestimet gjithmonë më të mëdha që po merr investimi në fibrën optike, për sa i përket cilësisë ofertës për akses broadband në rrjetet fikse. Teknologjia kryesore për ofrimin e aksesit broadband në rrjete fikse për vitin 2021 rezulton të jetë fibra me më shumë se 56% të totalit të lidhjeve, duke u rritur ndjeshëm krahasuar me vitin 2020, gjatë të cilit fibra ishte prezente vetëm në 46% të lidhjeve. Qëndrueshmëria e rrjeteve, testuar nga nevoja e shumëfishuar për internet cilësor dhe të shpejtë gjatë pandemisë, krijoi gjithashtu një besueshmëri në rritje ndaj mediumeve digjitale tek përdoruesi fundor, përditshmëria e të cilit nuk mund të konceptohet dot sot, e shkëputur nga telendërveprimet. Fraktura digjitale ka ardhur përpasoj duke u tkurur gjithmonë më shumë edhe në Shqipëri. Vetëm gjatë vitit 2021, volumi të dhënave të transmetuara nëpërmjet internetit në rrjetet e lëvizshme u rrit me pothuajse 75% krahasuar me vitin 2020. Si rjedhoi, edhe konsumi mesatar mujor i internetit për pajtimtar është rritur me rreth 64% krahasimisht me një vit më parë. Në të njëjtën linjë me rritjen eksponenciale të volumit të përdorimit të internetit nëpërmjet rrjetit celular, edhe trafiku internetit broadband nga rrjete fikse njohë një rritje prej rreth 56% më shumë se viti 2020. Falë kësaj dinamike, pajtimtarët e pajisur me akses broadband fix ishin 10% më shumë në tremujorin e 4 të vitit 2021, krahasuar me të njëjtën periudhë në vitin pararendës. Pjesa e pajtimtarve që përdorin internet nga rrjeti fiks me shpejtësi më shumë se 10 megabajt për sekond ka arritur në 83% krahasuar me rreth 67% që ishte në vitin 2020. Me rëndësi të posaçme është edhe rritja e konsiderueshme evidentuar në lidhjet me shpejtësi më të madhe se 100 megabajt për sekond, ku nga rreth 15.406 në vitin 2020, pajtimtar në vitin 2021 ishin 55.065, ndërko që numri pajtimtarve me lidhje broadband me shpejtësi 1 gigabajt për sekond ose më të madhe, është pesëfishuar krahasuar me vitin 2020. Faktet e mësipërme përbëjnë tregues mjaft pozitiv në funksion të arritjes e objektivave të parashikuara në planin kombëtar broadband për infrastrukturë digjitale, broadband të shpejtësisë së lartë dhe shumë të lartë në të gjithë vendin, duke konsoliduar kështu themelet e një shoqërie të qëndrueshme gigabit. Teksa Shqipëria po përparon, falë një politike të qartë zhvillimore dhe një kompleksi industrial privat telekomunikacioni mjaft robust, drejt kushteve gjithmonë më optimale për implementimin e një ekosistemi digjital të qëndrueshëm, AKEP ka ndërmarrë gjatë vitit 2021 një sër procesesh për ripërtëritje në instrumentave funksional dhe regulator. Prej disa vitesh tashmë në urtësinë e tij dhe në përputhje me rekomandimet e Komisionit Europian, Kuvendi i Shqipërisë ka shprehur një interes legjitim
përmes rezolutave të njëpasnjëshme për rishikimin e ligjit material të komunikimeve elektronike. Shtegun për këtë rishikim e ka çelur puna e nisur për transpozimin e kodit komunikimeve elektronike të Bashkimit Evropian. Fal koordinimit proaktiv të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, konsulentin ndërkombëtar të përzgjedhur për të asistuar në këtë proces si dhe kontributit të AKEP, transpozimi i direktivës po përfiton nga ekspertiza më e mirë në vend për të kryer në një mënyrë sa më të suksesshme. Sinkron me procesin e reformës legjislative, AKEP ka ndërmarrë nga pikpamja e funksionimit të brendshëm nisma strategjike për t'u përshtatur realiteteve të shoqërisë digjitale. Përveç përftimit të një modeli bashkohor të kostove për analizat e ardhshme të tregut, gjatë vitit 2021 u implementua një paketë e tërë sistemesh për telendërveprimet e brendshme dhe automatizimin e proceseve. AKEP ka aplikuar gjithashtu metodat më bashkohore në ndërtimin e sistemeve të informacionit dhe të monitorimit të cilësisë së shërbimit, mbështetur edhe në detyrat e caktuara në rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë dhe aktet ligjore nën ligjore në fuqi. Krahas këtyre zhvillimeve, gjithmonë me synimin për të pararendur procese jetike, mes të cilëve spikat marrja në administrim dhe vënia në eficiencë brezit 700 MHz, AKEP kreu me sukses gjatë vitit 2021 vlerësimin e parë në nivel kombëtar të kapaciteteve për zhvillimin e rrjeteve të brezit të ri. Vlerësimi u krye në partneritet të ngushtë me shoqërinë amerikane Jones International, e cila në janar të vitit 2022 u bë partneri kryesor i shtetit shqiptar për implementimin e një pakete të sigurisë kibernetike në rrjetet dhe sistemet publike të informacionit. Këshillimi publik përfshiu sipërmarrësit kryesor të komunikimeve elektronike, të pajisur me autorizime individuale për shfrytëzimin e brezave relevant të frekuencave, potencialisht të interesuar për shfrytëzimin e brezave 700 MHz dhe 3.5 GHz, si dhe implementimin e teknologjive 5G. Në aspektin e bashkëveprimeve dhe realizimeve multilaterale, viti 2021 ka qenë për AKEP një vit i mbarë dhe u gurmirë. Më një korrik 2021 u përmbyll me sukses procesi i zërimit të tarifave roaming në të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, proces që AKEP vijoi dhe vijon ta monitoroj në mënyrë sistematike në bashkëpunim me rregullatorët e rajonit dhe me Këshillin për Bashkëpunim Rajonal. Përvoja frytëdhënëse e këtij bashkëpunimi ka hapur tashmë rrugën e një ambicieje më të madhe, realizimi së cilës do të integronte në mënyrë radikale përmes ndërlidhjes digjitale popullsitë e Ballkanit Perëndimor me ato të Bashkimit Evropian. Është fjala këtu për zhdukjen afatgjatë të tarifave roaming mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, një proces që sapo ka nisur një rrugëtim të gjatë. Së fundmi, është e udhës të përmendet veprimtaria e AKEP në dimensionet e tij monitoruese dhe inspektuese. Lufta ndaj informalitetit në sektorin postar dhe mbrojtja e vazhdueshme e përdoruesit në sektorin e komunikimeve elektronike e kanë detyruar AKEP të jetë i patrajtueshëm në zbatimin e ligjit, përfshirë këtu përmes marrjes së masave administrative të qëndrueshme dhe proporcionale kundrejt njësër sipërmarrësve. Në përfundim të kësaj pasqyre të përmbledhur, më vjen mirë të them se AKEP është nderuar që raportin për vitin 2021 e paraqet pasi ka realizuar fal punës së secilit dhe secilës prej punonjësve të stafit, pothuajse tërësinë e rekomandimeve të rezolutës së kuvendit për vitin e kaluar, e cila është për institucionin përparësia e përparësive. Faleminderit. Faleminderit zoti Frashëri. Për projekt rezolutën e përgatitur nga Komisioni i Përgjegjës, Komisioni për Veprimtaritë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin, dëshiroj t'ia fjalën kryetarit të këtij komisioni, zotit Arben Pullumbi. Ju lutem zoti Pullumbi, mund t'na bëni një përmbledhje të projekt rezolutës që i keni paraqitur kuvendit? Kolegët e kanë të gjithë në dispozicion në postën elektronike, po si të qoftë është detyrim sipas rregullores që ne t'i adresohemi projekt rezolutës. Faleminderit. Po, faleminderit zonja drejtuese e seancës. Në fakt, Komisioni Veprimtarive Prodhuese Tregtisë dhe Mjedisit zhvilloi një seancë të gjatë debatuese me drejtuesin e AKEP-it dhe me përfaqësuesit e këtij institucioni. Debatuam dhe diskutuam gjerësisht për të gjitha pikat që ne kishim lënë për detyrë gjatë vitit 2021, po ashtu sikurse u theksua edhe këtu dhe në raport, një pjesë e mirë e rekomandimeve të Kuvendit të Shqipërisë për vitin 2021 janë realizuar dhe unë dua të ndaloj dhe të theksoj
faktin e një arritje mjaft të madhe siç është heqja e tarifave të roamingut për pjesën e Ballkanit Perëndimor dhe detyra që kemi lënë ndër vite në lidhje me postën shqiptare për heqjen e një tarife në dorëzimin e kolipostave. Janë detyra të rëndësishme që në vitin 2021 janë realizuar nga AKEPI dhe në projekt rezolutën që ne kemi për këtë vit, sigurisht vazhdojmë të kemi disa detyra të tjera, vazhdon të jetë e një çështje edhe një rëndësie të veçantë pjesa që ka të bëjë me trajtimin e konsumatorëve dhe ankesave, çështja që ka të bëjë me tarifimet, puna që duhet të vazhdojë në lidhje me çuarjen një hap më përpara në marrëdhënie me Bashkimin Evropian edhe në këto aspekte, përfundimi i dhënies të frekuencave 800 MHz dhe një ashtu edhe të brezit 700 si një hap i rëndësishëm në drejtim të teknologjisë 5G. Sigurisht e kuptojmë që mbas qershorit që AKEPI e merë në dorëzim këtë brez frekuencash, fillon edhe detyra e drejt për drejt e këti institucioni për tenderimin e kësaj bande. Gjithashtu në komision ne theksuam edhe disa aspekte të tjera, një nga më të rëndësishmet e të cilave, do të doja të veçoja, ka të bëjmë faktin që asnjë nga shkollat sot në gjithë teritorin e Shqipërisë të mos ketë më munges të internetit, duke pasur parasysh që zhvillimet teknologjike sot në të gjithë aspektet e jetës sonë të përdijshme për brezin e ri janë mjaft të rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit, zoti Pëllumbi. Nga sekretaria njoftohem që nuk ka pyetje të depozituara me shkrim, por sidoqoftë desha të di nga kolegët nëse ka pyetje për zotin Frashëri. Mirë, më lejoni atëherë të drejtoj një pyetje zotit Frashëri. Unë jam duke parë draft rezolutën dhe në pikën 13 të saj shkruhet që AKEPI të bashkëpunoj me AMAN dhe Komisionerin për mbrojtje nga diskriminimi, për qasje proaktive dhe sa më efikase, për parandalimin e rasteve të gjuhës urrejtjes dhe të dhunës në portalet të ndryshme online. Zoti Frashë, unë desha të di, a mundet sot dikush të drejtohet institucionit tuaj dhe të kërkoj shirje nga AKEPI të dhënave të tila nga portalet online, pra të dhëna që në formi mazhësh ose përmbajtjesh, linçojnë ose degradojnë dikë. Sepse ka raste, besoj të gjithë kolegët mund sillnin shembuj të tillë, që ka raste që të tilla përmbajtje ngelen me vite në fakt në portale të ndryshme online dhe nuk shihen. Pyetja ime është pikërisht në drejtim të këtij shqetësimi. Faleminderit. Po, zonën kryetar, zonën drejtuese seancës, faleminderit për pyetjen. Në fakt, AKEP, në bazë të ligjit të vetë material, e ka tërsisht të ndaluar, është në një dy ligjit, që të shqyrtoj përmbajtjet e publikimeve elektronike. AKEP është autoritet regulator në fushën e rrjeteve dhe shërbimeve elektronike si të tila, pra aksesi, dhënia aksesit në këto shërbime që kanë bërë me telefonin dhe me internetin, por nuk është autoritet primar, dhe aq më pak regulator në çështjen e përmbajtjes të publikimeve elektronike. Gjithçka që ju referuat me shumë të drejtë ka të bëjë pikërisht me përmbajtjen e faqeve dhe AKEP ka këtu një rol relativisht të kufizuar, i parashikuar nga neni 8 i ligjit të tij që ka të bëjë me eventualisht bllokimin e aksesit të internetit në këto publikime të konsideruara si të paligjshme ose të dëmshme. Nuk është AKEP që gjykon palishmërinë apo karakterin e dëmshëm të një publikimi elektronik. Ligji ka përcaktuar autoritetet të tila, në disa raste mund tjetë autoriteti medjave audiovizuale, në disa raste tjera mund tjenë organe lizbatuese, përfshirë këtu edhe gjykatat dhe prokuroria, por AKEP nuk ka iniciativë, nuk ka nismë të vetën si autoritet për të mbyllur aksesin në këtë ose në atë faqe. Përsa i përket ankesave, sigurisht që AKEP merë ankesa nga qytetarë, janë në një numër relativisht shumë të vogël, po thuajset pa përfilshëm, dhe në çdo rast, përderi sa AKEP nuk e ka të drejtën që me një nismë në mënyrë të drejtë për drejtë të blokoj aksesin e internetit në këto faqe, sigurisht vetëm në Republikën e Shqipërisë, pa diskutim, qytetari informohet nga AKEP për rrugët ligjore që disponon në mënyrë që ta sjellë në vëmendje
dëmin që është kaktuar nga ky ose ai portal ose faqe në internet, dhe nëse sigurisht AKEP-it i vjen një kërkes ose një vendim gjykate, ose një kërkes nga autoriteti medjave audiovizive, ose nga cili do tjetër organ lisbatues që e ka të drejtën për të gjykuar mbi karakterin e palishëm ose të dëmshëm të një publikimi elektronik, AKEP me njëherë merr masat që si përmarsit e internetit, ata që në gjuhën teknike quhen internet service providers, me njëherë të blokojnë këto faqe, blokohet aksesi në këto faqe, nuk është se faqet vetë bën shutdown, pra nuk është se vetë faqet zhduken, blokohet aksesi. Kjo është e vetmja mënyrë që AKEP ka, në basi merë një udhëzim në këtë sens, nga organet që thash, në mënyrë që ta zbatoj këtë kërkesë. Dhe duhet thënë gjithashtu që në përmjet emisionit të vetë inspektimit, kur AKEP gjatë vitit vë në lëvizje planin e ti të inspektimit, nëse ka pasur udhëzime nga AKEP për blokim të aksesit në këtë ose atë faqe, sigurisht që shihet nëse si përmarsit e internetit e kanë respektuar këtë detyra po jo, dhe në qofse nuk e kanë respektuar pa diskutim që meren masa. Kërkojnë ndjes ndoshta për këtë përgjigje shumë të detajuar, por besoj se me këtë rast edhe kjo çështje mund të sqarohet pak më mirë. Shumë faleminderit zoti Frashëri, besoj që përgjigja juaj e zaura unë në fakt shumë kuriozitete lidhur me këtë temë, kështu që e çmoj faktin që ju shkuat deri në fund përgjigjes, sepse mendoj që mbas saj përgjigje gjithsecili është i qartë për rrugën ligjore që duhet të ndjek për ta adresuar fenomene të kësaj natyre. Faleminderit edhe një herë, ju ftoj që ta ndiqni debatin në lidhje me raportin e institucionit tuaj nga Lozha. Ndërkohë deklaroj të çelur debatin. Fjalën e ka zonja Ina Zhupa, 10 minuta në dispozicion, përgatitet zoti Lajer Duraj. Faleminderit, nderuar drejtuese seancës. E ndoqa me vëmendje raportin e AKEP, ashtu siç e kam lexuar me shumë vëmendje. Më ka bërë përshtypje në fakt se si në listën e rekomandimeve që AKEP kishte marrë vitin e shkuar nga parlamenti dhe që do të raportonte këtë vit, kishte vendosur që të gjitha rekomandimet ishin të zbatuara. Dhe zbatimin e rekomandimeve e quante thjesht faktin se kishte bërë një marrëveshje me një institucion, apo se kishte bërë një takim me një institucion, por jo në atë që përfaqësonte realizimi i këtij objektivi apo i këtij rekomandimi. Për t'i marrë me radhë, fillimisht dua të ndalem tek ai që është tregu i telefonisë celulare në Shqipëri. Nëse hap faqet internetit, nëse hap faqet e rrjeteve sociale, nëse takon njerëz në rrugë dhe bashkëbisedon me ta në lidhje me ofertat e kompanive celulare, në lidhje me shpejtësitë e internetit, në lidhje me atë që janë çmimet që paguajnë për kompanitë celulare, të gjithë do të thonë që ka një bashkërendim midis kompanive celulare në dukje për atë që vendosin, për çmimin që vendosin, për ofertat që vendosin, nuk ka një bashkërendim të autoritetit konkurrencës me AKEP-in për të ndaluar një situatë të një tregu të monopolizuar, oligopol në fakt, sepse s'është vetëm një, por janë tre të cilat bashkërendohen me njëra tjetrën, dhe AKEP-i në raportin e vetë nuk kishte paraqitur asgjë në lidhje me këtë situatë. Pra duket sikur jetojmë në dy realitete të ndryshme, në një realitet që qytetarët ankohen çdo ditë se si zhduket oferta në telefon, se si minutat nuk korespondojnë. Tjerat në të njëjtën ditë dhe duket sikur janë qartësisht të dakordsuara me njëra tjetrën, kjo gjë nuk është vënë re nga autoriteti i konkurrencës dhe as nga AKEP-i që sot e kemi për të referuar raportin e tij vjetor. Dhe unë mendoj që këtu është një problem dhe AKEP-i duhet të përqendrohet që të ketë më shumë në vëmendje konsumatorin, të drejtat e konsumatorit dhe të ketë më shumë presion ndaj rrjetit të kompanive celulare në Shqipëri.
Un jam deputete e një zone, një qarku I cili ka zona të tëra pa mbulim të internetit dhe pa mbulim të telefonisë celulare. Mjafton të shkosh, po them në fshatin Fter, po përmend një fshat që e kam edhe për zemër, që ti të kuptosh që nuk mund të përdorësh dot shërbimin e qytetar të Shqipërisë në mënyrë të një llojit. Pra nuk e ka një lloj si ai që jeton në Tiranë dhe ai që jeton në fshatrat e Markatit të Njanjarit, të Fterrës, në fshatrat apo marr të zonës time apo të fshatrat të Veriut. Dhe të mendojmë tani që ne po vendosim një standard për digitalizim, ndërkohë që kjo është gjendja reale që ka Shqipëria sot janë dy realitete të cilat nuk përputhen me njëri tjetrin. Lexova në raport po ashtu që ishte rekomandimi zbatuar sipas AKEP-it për sa I përket shërbimeve që I ofrohen përdoruesve me aftësi ndryshe dhe kishin vënë rekomandimi zbatuar, ndërkohë që realisht nuk është bërë asgjë për shërbimin që kërkohet për konvertimin e tekstit, që lejon personave që kanë vështirësi në dëgjim ose në të folur, për të kryer thirrje telefonike apo opsione që I vinë atyre në ndihmë qoftë në vlefshmërinë e zgjatjes së afatit të rimbushjeve apo në drejtat e tyre për të marrë kompensim. Dhe e kishin quajtur rekomandim të zbatuar, vetëm sepse kishin bërë takime me Ministrin e Shëndetësisë për të rënë dakord që po, I meritojnë këto lloj shërbimesh. Por nuk është takimi forma e vetme e realizimit. Takimi është fillimi I atij vullnetit për ta bërë diçka, por duhet të materializohet që ta themi rekomandimi zbatuar. Dhe atje janë vënë takimet sikur janë zbatimet të rekomandimeve. Nga ana tjetër, po ashtu një rekomandim I zbatuar si pas AKEP-it ishte, sepse të dakordsoj dhe të miratoj ka pas rekomandim, marrëveshje ndërkufitare për pa ndalimin e interferencave kur përdoren frekuencat. Tani t'jeni të sigurt që kushdo nga ju që udhëton në zonat që janë ndërkufitare, I vjen një mesazh në telefonin, mirë se erdhe në këtë shtet, apo mirë se erdhe në atë shtet. Mjafton të kalosh në qafën e llogoras dhe të thonë mirë se erdhe në Greqi. Do thotë edhe ky nuk është rekomandim I zbatuar, sepse të ishte rekomandim I zbatuar nuk duhet kishim interferenca të valve të kompanive të shteteve tjera të cilat hynë në territorin shqiptar. Dhe sukses ishte vënë në raport në fakt një sukses shumë I madh, por që nuk është fare merite AKEP-it, por është një punë e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, I cili ka drejtuese zonën Malinda Bregu, ish ministre e Partisë Demokratike, për marrëveshjen e roaming për vendet e rajonit, roaming free, falas,
Kjo është një arritje e madhe, por që AKEP-i në këtë rast nuk mund ta listoj dot si sukseset e ti, por mund të bëj gjithçka që ta monitorojës që kompanitë celulare ta zbatojnë dhe të mos e tjetërsojnë të drejtat që duhet kenë qytetarët. Por atë që mund të bënte AKEP-i është se si kur shtetet e tjera ne dalim në roaming dhe sidomos ku bëhet fjalë për pushimet verore është edhe periudha ku njerëzit janë më shumë të ekspozuar ndaj atyre tarifave roaming dhe aty mund të ndërhy AKEP-i për këto tarifa të majme që ndonjëherë mjafton një harres në celular për të ardhur një faturë shumë e majme apo që qytetarët të iki e gjithë mbushja e telefonit që kanë kryer. Së fundmi, do ndesha të ndalesha në atë që e përmëndim me të drejt në një aspekt edhe në kryetarja e kuvëndit, dhe dua të informoj edhe kryetarin e AKEP-it, që AKEP ka gjithë të drejtën ligjore, përsa i përket linqeve që janë vendosur në YouTube të hedhura nga qofsh nga portale, qofsh nga individ, kur është marrë vendimi nga autoritetet që këto linqe duhet të fshihen në media. Duke qenë se rasti fundit, rasti i asaj që është trajtuar si nusja në librasht, edhe sot, dhe pse AMA ka marrë një vendim që duhet të fshihen nga portalet, edhe sot ajo gjendet në YouTube. Dhe i vetëmi autoritet që ka mundësin që të kërkoj që të fshihet dhe të kalojnë në blacklist, ky link është pikërisht AKEP-i. Por AKEP-i nuk po i kryen detyrat e veta dhe duhet ta di që domeni vet është edhe platforma YouTube nga cilat është shpërndarë lajme dhe për cilat duhet të mbajë një lloj përgjegjësie. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Zhupa. Fjalën e ka zoti Duraj, 10 minuta në dispozicion, përgatitet zoti Nasufi, 10 minuta. Po, ka kërkuar fjalën ndjes, zoti Pëllumbi, po, keni kërkuar fjalën për procedura për replik? Procedurë për... Po, faleminderit. Koha ju për procedurë. Ne në materialin që kemi paraqitur, sigurisht që i kemi trajtuar të gjitha këto çështje për cilat sa po u fol. Por ti kërkosh AKEP-it në lidhje me konkurencën, duhet kuptojmë që AKEP-i nuk është një institucion i cili shqyrton konkurencën. Por, sigurisht ka në vëmëndje të ti, tregun e telefonisë celulare dhe duhet jetë gati për çfarë do lloj lëvizjeje në raport të këti tregu me konkurencën që mund të vijë dhe me garantimin e lloj konkurencë, por nuk është enti që merret me konkurencën. E dyta, ne kemi theksuar edhe në raportin e kaluar, edhe në rekomandimet që lëm për si vjet, që kemi arritur një mbulueshmëri të tregut telefonisë celulare në 95%. Sigurisht ka akoma zona që duhet të mbulohen, por si për këtë rast, si për shtrimin dhe zgjerimin e broadbandit pa çuarjes së internetit me fibra optike në territor, përveç se dëshirës së mirë dhe detyrës që ka AKEP-i për ta monitoruar këtë gjë, është edhe çështja e leverdishmërisë ekonomike të kompanive të cilat duhet ta kryejnë këtë detyrë. AKEP-it i është lënë, do vazhdoj të ngelet detyrë që qoftë për njërën, qoftë për tjetrën, të mund të vazhdoj monitorimin e shtrirjes së internetit edhe në zona ku sot nuk janë. Por ajo çka ne kërkojmë me vëmendje dhe unë theksova edhe në fjalën time është që të paktën ne të mos kemi shkolla të cilat të mos kenë mbulim me internet, sepse të pretendojmë sot që do të shojmë internetin në të gjithë territorin e vendit, fshat në fshat, ku apo shtëpi në shtëpi, është akoma shumë e vështirë për ta realizuar këtë gjë. Kështu që do doja t'i theksoja këto duke e mbyllur edhe faktin që AKEP ka bërë një punë të mirë në lidhje me ndërhyrjet në frekuencat kufitare dhe në raportet e këtyre shërbimeve në kufi. Por duhet kemi parasysh faktin që frekuencat nuk janë si puna e ujit që mbyll rubinetën edhe nuk vjen. Frekuencat i gjejnë shtigje edhe hyjnë, pra interferenca në kufi do të ketë vazhdimisht dhe AKEP-i do duhet vazhdoj të bëj punën për marrëveshje të tjera, për intensifikim kontaktesh edhe me vendet fqinj në mënyrë që kjo çështje të zvoglohet, por që do të zhduket nuk
ka për të zhdukur në njëherë, do tjetë vazhdimisht një punë dhe një rekomandim që AKEP duhet të aketë në vëmëndje në vetë të punës edhe në vitat që vinë. Faleminderit Zoti Pëllumbi, Zoti Duraj, 10 minuta ju luta. E nderuar drejtuese seancës, e nderuar kolegë. Sot dëgjuam disa nga raportimet e atyre institucioneve të cilat mbartin detyrimin për të raportuar në kuvend dhe besoj që me kënaqësi konstatuam një punë cilësore dhe pozitive nga ana e atyre. Edhe AKEP është një institucion i cili në opinionin tim, nisur dhe nga përvoja ime në fushën e komunikimeve elektronike dhe postare, ka bërë një punë më së pozitive me efekte të prekshme dhe të dukshme për konsumatorin, sidomos në fokus cilësinë dhe e produkteve dhe shërbime që ai mbulon. Gjithashtu edhe në këndvështrimin si deputet dhe relator i Komisionit të Vlerësimit Prodhuese, gjykoj që AKEP ka vepruar mjaft mirë dhe ka trajtuar me seriozitetin maksimal të gjitha rekomandimet e dhëna. Kanë raportuar disa komisione, por ndoshta rasti AKEP-it është ai ku raportet e rekomandimet realizuara i ka, le themi, më pozitive. Nga 16 rekomandime, 14 janë realizuar plotësisht, dhe 2 rekomandime janë në proces realizimi. Duhet theksoj që kryesorja dhe ajo që ka pas efektin më pozitiv, ka qenë zbatimi i marveshjes roaming për të bërë të mundur roaming like at home, duke filluar nga data 1 korrik 2021, me vendet e Ballkanit Perëndimor. Procesi ka qenë tepër dinamik dhe është një nga arritjet më rëndësishme, jo vetëm në kuadrë të bashkëpunit rajonal dhe me KN, por sidomos për përfitimet e drejta të qytetarve tanë. Praktikisht është një realitet që të jep komoditet, të jep cilësi dhe tarifa vërtet të mira. Është një lloj pararendësi i atyre përfitimeve që do kemi kur nisme Open Balkans besoj të realizohet plotësisht. Duam ndalim gjithashtu dhe tek qëndrimi i AKEP-it ndaj fushës postare, jo vetëm postës. Rekomandimin lidhje me tarifat e postës është realizuar, ka qenë një pretendim dhe një kërkesë e vjetër, e cila në vitin 2021 gjeti më në fund të, le të themi, zbatimin e saj. Ndërkohë, dua të theksoj që AKEP ka qenë shumë i vëmendshëm edhe në fushën e tregut të ri të e-commerce-it, i cili është një treg i ri, dinamik dhe sidomos ka marrë një shtysë të re dhe nga kompozimi i tregut që u bë për shkak të pandemisë. Pra, delivery është tashmë një realitet i cili duhet marrë jashtëzakonisht shumë seriozisht. AKEP-i ka bërë këtë gjë, ka dhënë 26 licenca të kompanive që operojnë në fushën e shërbimeve postare, gjithashtu ka mbyllur disa prej tyre dhe me thënë të drejtën më pëlqen fokusi dhe shpejtësia me të cilën reagon kur kërkohet për të shtuar operator të rinj në treg. Por nga ana tjetër, këshilla ime është që duhet të jetë shumë i vëmendshëm ndaj këtij sektori dhe të përgatisë një lloj këshillash apo një lloj guide, e cila t'i orientojë më saktë operatorët që mos të kemi një lloj krimi dhe pastaj mbyllje të shpejtë, pasi vërtet është një treg dinamik, por është shumë high-tech dhe kërkon edhe një lloj orientimi nga institucionet tona dhe AKEP-it në këtë rast. Unë e nxis shumë këtë lloj tregu, pra të këtyre operatorëve, pasi në këtë mënyrë do shmang edhe shumë prej atyre operatorëve që veprojnë pa licencë.
Gjithashtu, edhe në lidhje me postën, i rekomandoj AKEP-it që të jetë më mirë kuptues në lidhje me tarifat e disa prej shërbimeve universale. Pasi ka më se 20 vite që ato vazhdojnë të jenë të pandryshuara dhe shpresoj që një bashkëpunim i ngushtë i AKEP-it me postën shqiptare të bëjë të mundur që një pjesë atyre të rishikojnë, pasi edhe posta shqiptare ka nevojë për një suport më të madh në këtë drejtim. Nisur dhe nga bashkëpunimi i shkëlqyer që posta shqiptare dhe AKEP ka me njëri-tjetrin, sidomos në prezantimin e shërbimit ton postar edhe në arenën ndërkombëtare, në kam parasysh takime të ndryshme të UPU-s, në të cilat është bërë një paraqitje më së dinjitoze e postës dhe shërbimeve postare shqiptare. Në fund, dua të ndalem edhe tek një diçka interesante e rëndësishme që u diskutua në komision, që ka të bëjë me krijimin e një lloji e praktikave të mira dhe pozitive e raporteve të komisioneve përkatëse me institucionet tek të cilat ata le të themi tek të cilat raportojnë në komisionet. Praktikisht është fundi muajit maj, është qershor dhe mund të zgjidhe një kohë më përpara për të rekomanduar, për të raportuar në kuvend, kështu që ndoshta bashkëpunimi me kuvendin duhet të jetë edhe më i shpeshtë. Përveç rastit kur raportet janë detyrime ligjore, ne diskutuam dhe besoj gjetëm gjuhën që të krijojmë një traditë pozitive ku raportimet të jenë më të shpeshta. Jo në sensin ligjor, por sugjerime, bisedime, ku se cila prej palve ne mund të paraqesim shqetësimet e operatorëve apo konsumatorëve të ndryshëm që ne i marrim përmjet kontakteve të ndryshme, dhe AKEP të kërkojnë ndihmën e komisionit për nisma apo për kraje ligjore që ata gjykojnë. Besoj se kjo këshill ose kjo praktikë pozitive mund të vlerë edhe për raportet e tjera dhe komisionet e tjera, por sidomos për AKEP-in i cili ka një fushë e cila është në ndryshim të vazhdueshëm për shkak se bazohet te teknologjia e cila, siç e dim, asnjëherë nuk resht së sjelli përditësime dhe risi të reja. Faleminderit. Faleminderit zoti Duraj, fjalën e ka zoti Nasufi, 10 minuta në dispozicion. Përgatitet zoti Berisha. E nderuar zonja në kryetare e kuvendit, kolegë deputet, raporti vjetor i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, që i paraqitet kuvendit, prezanton dinamikën intensive dhe dominancën e megatregut të ekosistemeve digjitale, të cilat, me një shpejtësi të jashtëzakonshme, po i japin një ofertë papar zhvillimit të rrjeteve dhe shumëfishimit të aksesit publik në internet. Sot, bashkëjetesa me teknologjinë digjitale është jetike. Edukimi digital dhe vetë kualifikimi në këtë fush është kthyer në një nevojë dhe emergjencë dhe shfaqja e tregut të madh të ekosistemeve digjitale është një realitet impakti të cilit po ndihet gjithnjëherë më shumë në veprimtarinë e përditshme. Nga raporti paraqitur ne marrim një informacion të plot nga AKEP për mbikëqyrjen e tregut të komunikimeve elektronike dhe postare, për ruajtjen e ekuilibrit ndërmjet intereseve të konsumatorëve, shtetit dhe sipërmarrësve në këtë sektor dhe për realizimin e rekomandimeve të rezolutës së kuvendit dhe vlerësimit të shërbimit të monitorimit. Në këndvështrimin tim, e vlerësoj këtë raport si një llogaridhënie të përgjeshme dhe profesionale të kryetarit të AKEP-it, zotit Prashëri, dhe si një mundësi për të marrë informacion në lidhje me zhvillimet në tregun e komunikimeve elektronike dhe shërbimeve postare në vendin tonë. Nga ana tjetër, në përmjet përmbajtjes analitike të këtij raporti, ne pasurojmë dijen dhe kulturën tonë në një fushë që është tashmë përditshmëri e jetës së gjithë secilit, por që ka terminologjinë dhe kodet profesionale të teknologjisë digjitale. Qysh në fillim, dua të theksoj se i gjithë revolucioni digjital është mbështetur dhe promovuar nga qeveria si një prioritet që mbulon fushat e komunikimeve elektronike dhe postare, por edhe përkryerjen e rreth 1212 shërbimeve online, duke i dhënë një mundësi qytetarëve të përfitojnë shërbime digjitale me shpejtësi, pas portele dhe pa pagesë. Ndërkohë, operatorët e industrisë digjitale
kanë kryer investime me teknologjinë bashkohore, duke ju përgjigjur nevojave tregut, konkurencës dhe përballimit të situatave të jetë vështira siç ka qenë pandemia. Pandemia u monitorua edhe për shkak të internetit, dhe informacioni ishte kura më e mirë ndaj pandemisë. Meritojnë vlerësime AKEP, AMA dhe gjithë operatorët digital për mësimin online dhe shërbimet online gjatë gjithë periudhës së pandemisë. Viti 2021 shënon për AKEP një trend pozitiv, ku janë realizuar 14 rekomandimet e rezolutës së Kuvendit Shqipërisë dhe 2 rekomandime janë në proces. Vlen të theksojmë si risi që prej 1 janari të vitit 2021, Posta Shqiptare nuk aplikon vjelin e tarifës së dorëzimit për objektet postare, pakot e vogla apo kolipostat që vinë nga jashtë vendit. Dhe kjo është një arritje që mbron interesat e konsumatorve. Gjatë vitit 2021, ka më shumë ndërlidhje dhe integrim dhe një agjend me 6 vendet e Ballkanit Perëndimor për eliminimin e tarifave të shërbimit roaming dhe po negociohet reduktimi i tarifave e roaming me vendet e Bashkimit Evropian. Ka një rritje të investimeve nga kompanitë digjitale për rjetin LTE 4G nga 75% që ishte në vitin 2019 në 96% në vitin 2021. Për rjetet fikse të internetit në 83% në 2021 nga 67% në 2020. Dhe rjetet në fibrat optik 56% në vitin 2021 nga 26% në vitin 2020 dhe ku investimet në rjetet e ofrimit shërbimeve celulare arrin në vlerën e 4.6 miliard lekëve. Konsumi mesatar mujor i internetit për pajtimtarët është rritur në rreth 64%, duke arritur në 6.39 gigabajt në muaj. Shqipëria llogaritet në vendet e mira për përballshmërinë e tarifave të shërbimit broadband dhe shërbimeve celulare me tarifa të arsyeshme. AKEP së bashku me konsulentin e përzgjedhur ka realizuar studim analizë për teknologjitë e reja të mobilit broadband në Shqipëri dhe po inkurajon investimet në rjetin 5G për të ardhmen dhe ka përfunduar me sukses vlerësimin e kapaciteteve kombëtare për rjetin 5G. AKEP ka përmbushur rekomandimin e Kuvendit dhe detyrimin e kushtëzuar nga memorandumi i përbashkët me AMN për lirimin e brezit 700 MHz dhe për dhënien në përdorim të lotit të mbetur të brezit frekuenceve 800 MHz. Si mbikëqyrës i tregut komunikimeve elektronike, AKEP monitoron në mënyrë periodike esurin e tarifave dhe kryen publikimin e tyre në mënyrë transparente në faqen zyrtare. Kam disa propozime konkrete. Përshëndes operator celular, që gjatë periudhës pandemis ofron paketa për përdorusit me ofertat preferuara dhe shmimet të favorizuara, dhe propozoj që të mundësojnë dizenjimin e paketeve për grupet të saktuara konsumatorësh, pra ato kategori sociale që kanë të ardhura nën mesataren e pagës minimale. Nisu nga fakti se Ligji 9.918 për komunikimet elektronike në Republikën e Shqipërisë është hartuar qysh në vitin 2008, lindë nevoja rishikimit të këti ligji, me fokus për forcimin e pavarësis funksionale të autoritetit regulator dhe përfshirjen e transpozimit të kodit të komunikimeve elektronike të Bashkimit Evropian. AKEP duhet bashkëpunoj me pushtetin vendor, institucionet ligjzbatuese, si përmarsit e komunikimeve elektronike dhe ofrusit e rjetive kablore audiovizive për të eliminuar lidhjet që mbështeten në rjetet elektrike apo gjithë kaosin që ato kryojnë në pejsajin urban. Nga nga tjetër, të gjitha linjat e reja dhe infrastruktura internetit të jetë pjesë integrale e lejeve urbanistike për ndërtimet, duke i dhënë fund praktikës që kryen punime pasi kanë përfunduar investimet në rrugët kombëtare apo në ndërtimin objekteve të reja. AKEP duhet garantoj në përmjet operatorve mbulimin me internet në të gjitha shkollat e Shqipërisë, si një detyrim ligjor në përmbushje të programeve mësimore. AKEP dhe autoriteti konkurrencës të shtojë komunikimin për çështjet e rrezatimit nga antenat që janë vendosur në qendrat e banuara dhe të monitorojë çështjet e ndotjes audiovizive. AKEP, AMA, autoriteti konkurrencës dhe çdo institucion që ngarkon ligji duhet bashkëpunojë për të regjistruar portalet, për të garantuar mbrojtjen nga manipulimi në internet, për të gjetur mekanizma për taksë digjitale ndaj portaleve,
për të ruajtur privatësinë në internet, për të mbrojtur fëmijët nga pornografia dhe çdo vezë që ekspozohet dhe nuk i imunizon fëmijët. Interneti është zonë gri në gjithë botën, dhe ashtu siç sjell shërbime dhe të mira publike, po aq dhe infekton. Ndaj duhet menduar dhe për masa mbrojtëse. AKEP duhet të monitoroj edhe qendrat që kryejnë shërbimin e internetit, sidomos në këtë financiarisht me padijen e njerëzve që nuk dinë të përdorin aparatet smart. Faleminderit. Faleminderit zotin Asufi, fjalën e ka zoti Berisha, 10 minuta. Të dashur qytetarë dhe qytetare që ndiqni këtë seancë, çështja për cilën diskutohet është një çështje veçantë, por e vërteta është se këto 9 vite interneti u shndrua në një moll të ndaluar për të varfrit shqiptar. Ndërkohë që filantropë të mdhej si Elon Musk kanë krijuar rrjetet më të fuqishme të shpërndarjes për hapjes internetit në botë, në Shqipëri të varfrit nuk mund të kenë internet për shkak të tarifave të larta. Dhe kjo përbën një diskriminim të madh me pasoja serioze në edukimin dhe formimin e fëmijëve. Me që jemi tek AKEP-i, përsëri këtu tentakulat, kthetrat e ministrave tuaj janë lëshuar të pamshirë. Si pas qyetarit digital, ministri juaj i financave i famshëm si tigri korrupsionit, njeriu që plaçkiti në vitin 2010-2011 bashkë me këtë zotën e insineratorve 13 milion euro impulse. Tani, qyetari digital e denoncon se ky është de facto menaxheri apo pronari i kompanisë së re 4IG. Çka tregon se gjithçka ju bëni vetëm për pasurimin tuaj. Dhe këto që thoni këtu janë thjesht letër pa vlerë. Zonja dhe zotëri, natyrisht interneti është sot një domosdoshmëri e madhe, por unë konsideroj më të domosdoshmen kafshatën e gojës e cila po mungon gjërësisht në shtresat e varfrove të shqiptarve. Nëna që gjerdje kishte mundësi të ipte fëmis një gotë kost të cilin e blinte me 200 lek të vjetra, sot e blenë me 600 lek të reja. Pra, një rritje çmimi katastrofale, 3 herë rritur çmimi. Po ju nuk keni, ju s'keni problem, se parat i keni pa fund. Po ajo s'ka një gotë kost i japë fëmijës vetë të smurë.
sot litra e vajt, nga 1300, ka rritë 3700. Ushqimet po rriten në mënyrë të papërmbajtur. Të gjitha këto falë bordeve tuja, me borde qeveria, ka siguruar 300 milion euro shtesë në tardhurat e saj, 300 milion euro të plaçkitura, të grabitura nga xhepat e qytetarëve shqiptar me rritjen e çmimeve nëpërmjet bordeve. Unë mendoj se kjo është një situatë dramatike. Unë i garantoj antarët e bordeve se për shkeljnë e rënd të kushtetutës do përgjigjen se krimet kushtetuese nuk shlyhen. Mos përdoren si veglat e dirams dhe si anxhar mbi të varfrit, mbi më të varfrit. Zonja dhe zotri, këto ditë u publikua intervista e ministrit jashtëm të Greqisë, në të cilin Nikos Dendia informon kombin e tij, por gjithë botën, se Edi Rama ka paditur tek ai presidentin e Republikës. Unë do u lutesh qytetarëve shqiptar ta arsytojnë vetë këtë akt. Unë nuk e kam të vështirë të vesh shumë epitete, por vetëm po sqaroj çdo shqiptar se presidenti i Republikës, i cili duhet të jap autorizimin për fillimin e negociatave pas të cilave çështja do dërgohet në gjykat. Edi Rama që pa ditate nuk i ka dërguar gjerë sot asnjë kërkesë. Atëherë, një kryeministër që pa ditë kreu në shtetit vendit, se me refuzon autorizimin për të filluar negociatat në një kohë kur nuk i ka dërguar kërkesë, gjykojeni vetë se që përfaqëson. Gjykojeni se që farë mali është. Unë mund t'i vesh shumë epitete. Nikos Dendias i ka përmenë ati shumë herë. Ca lidhja obskure me Korfuzin. Unë nuk i di ato, po unë di se akti i padis nga i prezidentë Republikës të një huaj, në një kohë që nuk i ke dërguar asnjë kërkesë për autorizim, përbën një akt të ultë, në ultësin më të madhe, përbën një akt të cilin e denoncoj këtu me forcën më të madhe. Dy fjalë, a mund të ecet kështu, le të shtojnë pyetjen shqiptarët, a mund të ecet me njëri i cili fut thika, i cili mashtron pa skrupull, po në qofë se prezidenti Republikës nuk do i firmoste, a i duhet njofton të rrëdhëpar opinionin publik shqiptarë. Ai nuk mund të ankohej kur tek ministri tjetër pa informuar shqiptarët. Çfarë përfaqëson ky? Më thoni ju mua. Çfarë shteti është ky? Mund të pyesun ju. Ky është shteti atyre të cilët vjedhin gjithë natën
dhe ra i gjoksin ditën. Shteti atyre të cilët e do të bëjë thirrje kompanive të telekomunikacionit, të nxjerrin të gjitha tabulatet e lidhjes qeveritarëve me bandat. Këtë të bëjnë. Se ky është interes kombëtar. Se ky është interes për sigurinë kombëtare. Sepse e morë vesh gjithë bota. Se Bjelivuk i Tiranës është Luedin Dumani, është teje për faqësues të tyre. Ndaj dhe hapni letrat, nxjerrni dokumentat, dhe pastaj të miret vesh se kush është me rrezikshëm, Talua, Sueli, apo Tao, Taulandego, Taulancela. E qartë se kush është. Ka përfunduar koha e diskutimit, zoti Berisha. Fjallën e ka ministra Spiro Palli. Luan Myftiu lindi në Berat në 1933. Në moshë të vogël, komunistët i pushkatojnë babain. E ëma e tij nga tronditja psiqike përfundon në një spital duke i lënë fëmijët të vetëm. Në 1975 e arrestojnë në Vlorë dhe e dënojnë me 10 vite për agitacion e propagandë, e kryen dënimin në Spaç, e ridënojnë dhe del nga Spaçi me ardhjen e demokracisë dhe vendoset në Tiranë. Në 2001 shkruan poezinë e tij emblematike Monologu i Pendesës. Për zhgënjimin e tij më të madh, për dëshpërimin dhe për sojin më të ligë të komunistit që është komunisti antikomunist. Unë vetëm do e lexoj për ju. Të besuam, të zgjodhëm, votuam për ty. Ti na rrahe, na shave, na ndave në dy. Ne u ngritëm të hiqnim nga zverku ty djallë. Ti na rrope, na dogje, në dhe po na kall. Je pa shpirt, e xhelat, hipokrit e demon, pa besin ke moral, sa dhe shokët mohon. Je mashtrues se të mburë kur të bën fukara, ta lëfaj në derë, je pa cip, maskara. Si makut e gangstere dinak, je një horë, të grabit syndërsy dhe pa turp të bënqorë. Për koltuk e ofiq del nga vari, lugat, që të jesh po ti zot, sleshejntor, pa mëkat. Sa të gjemi disjush, dalkauke, hajdut, puthadore, spiun dhe calaro, harbut, do të rinë opozit, orator, demokrat, dhe t'ju lëm mos më keq, të përçar, pasurat. Faleminderit zonja Spiro Palli. Zoti Berisha, nuk e di pse kërkoni fjalën, sepse lexoi një poezi, kështu që nuk ju ka përmendur, ju lutem nuk do t'u jap fjalën. Kështu që këtu mbyllet kjo pikë e rendit ditës. Patjetër. Vazhdojmë me çështet e tjera të rendit të ditës. Në rendin e ditës janë 4 projekt vendime për ngritjen e 9 komisioneve për qeverisjen vendore, për të drejtat e njeriut, për administratën publike, për diasporën dhe migracionin. Për këto dy çështje nuk ka diskutime. Kalojmë te diskutimet për çështje jashtë rendit të ditës. Ju lutem zoti Berisha, qetësoni. Në diskutimet për çështjet jashtë rendit të ditës, ju lutem teknika, kur nuk ja kam dhënë fjalën zotit Berisha, të mos e ndez mikrofonin dhe vetëm kur një deputeti t'i jepet fjala, vetëm atëherë të flas. Zoti Berisha, ju lutem do zini vend, ju lutem zini vend sepse e keni zaptuar fëltoren pa ju dhënë fjala.
Zoti Berisha, ju lutem zini vend, po i kërkova teknikës që të fik mikrofonin. Nuk e komandoj unë që këtu. Zoti Berisha, mikrofoni juaj është i fikur. Ma konfirmon teknika, ju nuk dëgjoheni, kështu që ju lutem lirojeni foltoret. Merita, ma jepë që rezultatët. I kam vetëm tani më ngele, vetëm t'ju kërkoj shërbimeve të gardës që Zoti Berisha të liroj foltoren. Ju lutem Zoti Berisha lironi foltoren. Jeni pa mikrofon dhe nuk ju zhdon fjala. Për parë se sa të mbyllim seancën, ju komunikoj rezultatin e votimit për çështjet e rendit të ditës. Dua të ritheksoj se Kuvendi publikon në faqen e tij zyrtare në internet votën e shprehur nga çdo deputet në rubrikën si kanë votuar deputetët. Në mbështetje të neni 61.2 të rregullores, ju komunikoj rezultatin e votimit për çështjen që diskutuam sot në rendin e ditës. Për çështjen e parë, projekt rezolut për vlerësimin e veprimtarisë së Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi për vitin 2021. Rezultati votimit kanë marrë pjesë në votim 104 deputet, nga të cilët 74 kanë votuar pro, kundër 29 kanë abstenuar 2 deputet. Fletë të pavlefshme. Nuk ka, pra miratohet projekt rezoluta për vlerësimin e veprimtarisë së Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi për vitin 2021. Kalojmë tek pika tjetër e rendit ditës, projekt rezolut për vlerësimin e veprimtarisë së Komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil për vitin 2021. Kanë marrë pjesë në votim 106 deputet, nga të cilët 74 kanë votuar pro, kundër 31, abstenim 1. Fletë të pavlefshme 0. Miratohet dhe kjo projekt rezolut. Kalojmë në pikën tjetër të rendit ditës. Projekt rezolut për vlerësimin e veprimtarisë së Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare për vitin 2021. Në këtë votim kanë marrë pjesë 106 deputet, nga të cilët 74 kanë votuar pro, kundër kanë votuar 32, nuk ka pasur asnjë abstenim dhe asnjë votë të pavlefshme. Pra miratohet dhe kjo projekt rezolut. Në lidhje me rezultatin e projekt vendimeve, për projekt vendimin për ngritjen e nën komisionit për qeverisjen vendore, kanë marrë pjesë në votim 107 deputet, nga të cilët 101 kanë votuar pro, 4 kanë votuar kundër dhe 2 kanë abstenuar. Fletë të pavlefshme 0, pra miratohet ngritja e këtij nën komisioni. Rezultati për projekt vendimin për ngritjen e nën komisionit për të drejtat e njeriut, kanë marrë pjesë në votim 107 deputet, kanë votuar pro 103, kanë votuar kundër 3, ka abstenuar 1. Miratohet edhe ngritja e këtij nën komisioni. Rezultati votimit për projekt vendimin për ngritjen e nën komisionit për administratën publike. Kanë marrë pjesë në votim 107 deputet, nga të cilët 102 kanë votuar pro, kundër 3, abstenuar 2, 0 vota të pavlefshme. Miratohet ngritja edhe e këtij nën komisioni. Rezultati votimit për projekt vendimin për ngritjen e nën komisionit për diasporën dhe migracionin. Edhe në këtë votim kanë marrë pjesë 107 deputet, nga të cilët 102 kanë votuar pro, 3 kanë votuar kundër dhe 2 kanë abstenuar. 0 fletë pavlefshme, pra miratohet dhe ky projekt vendim. Kolegë, më lejoni t'ju bëj dhe një njoftim në fundit në konferencën e kryetarëve të mbajtur në datën 24 maj, me konsensus të të gjithë anëtarëve të kësaj konference, është miratuar si kalendari, ashtu dhe programi punimeve të kuvendit për periudhën në vazhdim. Faleminderit, u mbyllë seanca e sotme plenare.